Hej, erdhi muaj tetor dhe thash pse jo, mos t'ju tregoj pak letërsinë që dua të lexoj gjatë muajit tetor. Filloj me letërsinë shqiptare që janë tituj dhe të rinj goxha, por edhe autor që unë i kam lexuar. Xhana Jaku ka ardhur me librin më të ri në treg që është Imitimet dhe është vazhdimi i librit të parë, kështu që mezi po pres ta lexoj, biles direkt mbas Dostojevskit. Ky është libri i parë që dua të lexoj. Më pas vjen Enkelit Lamaj me Gjithçka që ke dhe Gjithçka që dua. Është një seri dhe kush më njeh mua si vajza e sagave e di që dua të kem saga me patjetër në tibjarin tim, se ndryshe nuk bëhet. Por dhe një tjetër autore e re që dua të zbuloj nga mënyra se si shkruan është Keqkuptimet, Ledja Xhoka, që ka ardhur së fundmi. Këto është letërsia shqipe dhe tani do kalojmë tek vazhdimet e sagave, tek klasikët, por ndiqeni videon deri në fund. Klasikët që dua të lexoj për muajin tetor janë Ana Karenina. Kam botimin e vjetër, por me sa di unë e kanë nxjerrë dhe Pegi një botim të ri dhe dua të vazhdoj serinë ose më saktë sagën e Forcajtësve, 2-shin dhe 3-shin, sepse i kam lënë koma pa lexuar dhe tani që është ftohur koha, këto ja vlen. Por kam dhe letërsi bashkëkohore që dua shumë të lexoj dhe nga ato që do t'ju tregoj tani. Filloj me Aziatikët, që janë 4 librat. Edhe një tjetër autor, si që është Gjinjë dhe Vezë, që Murakami ka lavdruar shumë, e pëlqen shumë dhe dua shumë ta zbuloj se për çfarë flet, edhe pse e di që është pak libër feminist, kështu që pse jo. Këto janë Aziatikët dhe tani kalojmë tek letërsia bashkëkohore që janë saga të ndryshme që o i kam nisur o dua shumë t'i nis. Libri i parë që dua të vazhdoj, do me thënë nga saga që unë kam nisur, është Vajza e Princeshës Sultana. Unë kam lexuar vetëm librin e parë, kështu që e di, do qaj, do ndihem keq, por rëndësi ka që është një lexim i mirë. Një tjetër sagë që unë dua shumë ta filloj, ka nxjerr edhe botimin e tretë. Unë kam 2 botimet e para të sagës, është Froni prej xhamit, kështu që me patjetër duhet të jetë në leximet e mia. Dhe një sagë që unë kam lexuar vetëm pjesën e parë dhe kur doli në panajër e bleva, por ashtu rodhën muhabeti dhe nuk e kam vazhduar, është Iron Flam, që dua shumë ta lexoj, dhe 2 librat e tjerë që po i marr ndërduar, po i shoh dhe them kur do i vi radha dhe kur do mund t'i lexoj. Dua shumë që t'i nis të paktën në tetor. Është nga Isabela Lande, Shtëpia e shpirtrave, dhe libri më i fundit që ka nxjerrë Onufri, që është Intermezzo. Biles një ndër klubet më të famshme të librit e ka dhe libër të muajit, kështu që këto janë leximet që unë dua të lexoj në muajin tetor. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, është pak e gjatë, por i kam ndarë me kategori të ndryshme, kështu që shihemi në video të tjera dhe ju e dini që duhet më ndiqni në TikTok dhe në Instagram. Bye!